Rikthehemi në studio të nderuar shikues, ka nisur seanca plenare, lidhemi drejt për së drejti. Ne sot po flasim për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin për shëndetin mendor të ndryshuar, zoti kryetar. Por unë druaj se këtu nuk bëhet fjalë vetëm për shëndetin mendor të disa individëve të smur psikikisht. Unë druaj se shëndeti mendor i shoqërisë shqiptare është agravuar ndoshta në nivelet më të larta historike të periudhës postkomuniste, zoti kryetar. Shoqëria shqiptare sot vuan nga çrregullime masive mendore të frymzuara nga një sistem shtypës politik, nga një mungesë e theksuar e detektimit të këtyre rasteve nga sistemi shëndetësor shqiptar, dhe patjetër është agravuar edhe shumë më tepër gjatë vitit të fundit për shkak të pandemisë së COVID-19. Njerëzit janë të çoroditur, njerëzit kanë humbur shpresën, njerëzit kanë humbur optimizmin për të ardhmen. Ky është një nga çrregullimet më të rënda mendore që mund t'i shkaktosh një shoqëri. Këtu në nenin 1, zoti kryetar, flitet për një shtrim të vullnetshëm të një personi me çrregullime të shëndetit mendor. Në fakt, mua s'më shqetëson shtrimi i vullnetshëm i të smurit psiqik. Mua më shqetëson jashtëmasë sot dhe të gjithë deputetët sot duhet i shqetësoj nënshtrimi i vullnetshëm e një populli të shtypur, të cfilitur, ndaj kësaj lloj qeverisjeje. Një popull i cili nuk ka besim tek strukturat shtetërore. Një popull i cili nuk ka shpresë se mund të ketë dritë në fund të tunelit. Ju thoni pse e them unë këtë sot? Sepse unë besoj që djalli fle në detaje. Djalli fle në detaje, fle tek ligjet, tek legjislacionit. Marë shkas nga ky moment sot, të hedhim pak syt nga Kosova. Zoti kryetar, Kosova na ka bërë të na skuqet faqa të gjithëve. Kosova na ka bërë me turp këtu në Shqipëri. Një vend i cili ende nuk është njohur nga të gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, pa monitorim ndërkombëtar, pa ndihmë ndërkombëtare, arrin që të bëjë zgjedhje të lira, të barabarta, garë me konkurrencë të pastër, pas një lloj incidenti, numëron votat brenda ditës të zgjedhjeve, shpall fituesin, humbësit pranojnë humbjen, i urojnë fat të mbar fituesit, dhe ne sot në Shqipëri, në vitin 2021, ende nuk jemi në gjendje që të themi se vota e shqiptarëve numërohet. Është e turpshme, zoti kryetar, se si Shqipëria është i vetmi vend në Ballkan dhe i vetmi vend në Evropë i cili nuk ka mundësi t'i garantojë votën zgjedhësve të tyre. Djalli fle në detaje, zoti kryetar. Dhe me këto detaje ne jemi marrë gjatë vitit kaluar, duke shpresuar edhe në vullnetin e pasër të mazhorancës socialiste deri në fund të korrikut, ku ju pranuat ndryshimet kushtetuese. Por pastaj, me dinakri, me pislik, me dashakeqësi, juve u bët bashk për të çbërë ndryshimet kushtetuese të korrikut dhe për të masakruar kodin zgjedhor, vetëm e vetëm që të mbani në krye të Partisë Demokratike Luli Bashën. Dhe në kthim dhurata nga Luli është mandati i tretë i Edi Ramës. Ky ishte dilli famkeq i pisët i ndryshimeve në kod zgjedhor të tetorit. Kjo ishte shkelja e syrit antishqiptare. Kjo ishte marrja vesh e aktorëve kryesor të establishmentit. Ai establishment që u thye në Kosovë, dje, këtu po vjen edhe po forcohet. Nuk është e mundur, zoti kryetar, që ne sot ende në 2021-in duhet flasim në parlament për të drejtën e numërimit votës. Nuk ka mundësi, zoti kryetar, dy gjëra duheshin në Shqipëri. Hapja e listave, pra gara e barabartë mes kandidatëve brenda një liste, dhe numërimi i votës nga një administratë e depolitizuar. Këto ishin të dyja kushtet që juve ju vuri Lul Basha, bashkë me ata që në mënyrë antikomtare
lan karriget e këti parlamenti për ta quar vëndin në destabilizim. Dy kushte kishit juve nga Lulbasha, të numërohen votat nga komisionerët tan dhe të mos hapim listat me qëllim mbajtjen e monopolit për të nënshtruar kandidatët tuaj dhe si rjedhoj për të nënshtruar popullin shqiptar për 4 vjet të tjera në thundrën e keqe të këtij establishmenti. Dhe cili është rezultati në praktik? Rezultati është që neve po vëm kryqin të ato kutit, pra tick the boxes, me fabula imaginare. Rezultati është që ne sot sulmojmë Edvin Priftin, i cili nëse ka bërë gabim dhe ka vjedhur para, le të përballet me ligjin, por kjo shoqëri sovjetike përballet me një rast të kardiologut më të mirë në Shqipëri, për ta çnderuar atë publikisht, për ta sulmuar, ju kërkoj edhe disa sekonda kryetar, për ta çnderuar kardiologun më të mirë, duke mos e çar kokën se sistemi shëndetësor po humbet një nga kardiokirurgët më të mirë që ka sistemi shëndetësor shqiptar, vetëm e vetëm që Edvini tjetër të vazhdoj të vjedh miliona euro. Pse më kaq turp qen ka që një kardiolog i njohur, edhe ndërkombëtarisht, të ketë 250.000 euro, kursime, cash, ku është krimi këtu? Po për 450 milion euro e rrugës kombit, çfarë është bërë? Po për tenderin e unazës madhe, çfarë është bërë? Po për miliona euro që vidhen çdo vit nga qeverit konsekutive, çfarë është bërë kryetar? Kjo më shqetson mua sot, zoti kryetar. Më shqetson që ky popull është nënshtruar me vullnet ndaj kësaj thundre dhe ndaj këtij establishmenti. Faleminderit.